Unë flas, kush mi ndali krushit, unë gur me i gur kalas, gur me i gur kalas, rrugën nga cani, bozave ushtrisë, gjaku kuqi boret, të shtekuj liri. Kuqi boret, të shtekuj liris. E në kun kanë vet, Mirë, super. Mirë. Jemi që këtë mirë. Ja, pra sot me datë. Hey, a i heki shta? Hiqi që ata dy. Ja, një është i heki shta të... Ka kanë vjetru, shta dy, që ta tritë. Dej. Dy të hiqi pra ka kanë vetru, pra sot me datë 2 në 10 orë 2025. Të heki shta. Pra se Fedin Istogu me datë 2 dhjetor 2025 po i ndrën flamujt e Mere shta, edhe Mehmet Gadica. flamujt e shtegut liris. Kjo është hera dytë që po thët po i ndroj vet dora jam e vati e kum ndru. Që të pak manal që e ki një thëm që ato. A? Pak manal që, qa është atë super. E, që tash mira. Ju atë, ha, alo ma mirë. Po mirë. Qa është tash më ishmi thur, ka dalë veç rrugës e për të është. A po e unë pak po. Pra sefa, sefa, unë gjithë, po unë gjithë kësi kitra, këshore shkatoj. Flamojt e ri, flak. Bashkë me Met Gradicën, edhe unë e Jakub Bajrami këto. A janë mirë? Super, janë hallat kuft. Që ja pra e ngjiti sefa u lëshu të poshtë. Mera ata flamojt e vjetër i qetë kërë. O të qetë, qetë, qetë. Urzua pet. Në zonën e Pashtrikit. Pra këtu jemi në e kufirin shqiptar. Te shtegu i lirisë. Pra e ndrrum flamojt me sefën. Unë jam me 41 bashkëluftëtarë. Fola shumë pa hatë sefën në hatë duraku pa hatë fola. Ama qatë e u mirë në req flamuj. Se thash të kthej flamurin, në dhe zekirin hajtë doj ka dole të poshtë. Sot ko ka kohë shumë e mirë. Shumë e mirë pra te kufini Sot të. para 27 vite kësaj burë ko shumë e madhe sa. Ja kë dëshmi e gjallë e kufirit. Të shtegut lirisë me Met Gradica. Ju falenderojmë për gjithë që në përcjellni. Pra me 2 dhjetor 2025. I ndroj se Fedin Istog i ndroj flamujt. Ja tash edhe me kerë. Po nalëshon të poshtë. Respekt për gjithë. Lavdi të gjithë veteranëve që dhanë jetën për këtë dhe.